Me fillimin e sezonit turistik do të krijohet një task force nga Inspektorati i Mjedisit Shkodër. Ajo do të shërbejë për menaxhimin e zonave turistike sa i përket menaxhimit të mbetjeve urbane dhe inerteve në këto zona. Kjo u bë e ditur nga drejtori i këtij institucioni, Edmond Tërthorja. Grupet e inspektivit pan sektorit të mjedisit janë të përditshëm për mënyrën se si menaxhohen mbetjet, por edhe mënyrën e pajisje me lemi disore apo për pjesën ku zhgarkohet dhe ka më shumë zhgarkime mjedis. Për sa i përket tani fillon edhe sezoni turistik, kemi edhe një grup tjetër që do krijojë edhe një task force për menaxhimin e zonave turistike, sidomos për mënyrën e menaxhimit të mbetjeve urbane apo inerteve dhe mënyrën e zhgarkimeve në ujëra apo në pjesë tjera ku nuk janë të përcaktuara. Tërthorja tha se Bashkia Shkodër duhet të krijojë takime me grupet e interesit dhe institucioneve të tjera për problematikat e menaxhimit të mbetjeve, siç është edhe ai në zonën e bypassit. Duke parë problematikat dhe kushtet që i kishim lënë edhe Bashkisë Shkodër, siç e kemi theksuar më parë, një pjesë kryesore ka qenë edhe mos ndërhyrja në bypass, pra ne mendojmë ndoshta duhet lëmë edhe takime, Bashkia duhet krijojë edhe takime me grupet e interesit, me institucionet e tjera se si mund të zgjidhet ky problem. Secili institucion mund të ketë propozimet e tyre dhe ndoshta një grup në një takim me grupet e interesit do ishte shumë e mirë. Në fakt, sezoni turistik është afër dhe menaxhimi i mbetjeve vjen të jetë një sfidë për të gjitha institucionet në qytetin e Shkodrës.